sot me policia dhe prokuroria me vendim të gjykatës janë vënë në aksion. Caki tyre ishin zyrtar të administratës tatimore të Kosovës. Si pas prokuroris dhe policis, janë arrestuar 13 persona, 12 nga ta janë zyrtar të administratës tatimore. Si pas prokuroris, të arrestuarit që janë ndaluar për 48 orë, dyshohen për mashtrim në detyr dokumentet rrejshme lidhur me tatimin si dhe shmangje të tatimit. Një biznesmen në Prizren, si pas prokuroris e policis, i ka marrë si të regullta 23 fatura false në vlerë prej 18 milion eurosh. Kinse për ndërtimin e një hoteli i cili veç se kishte qeni ndërtuar më parë, të cilat i kishte pranuar nga të pandehurit nga Podujeva, që janë në kërkim nga policia, e të cilët janë pronar të një biznesi në Podujev. Me këtë veprim, prokuroria e policia thonë se zyrtarët e ATK-s ua kanë mundësuar të drejtën e rimbursimit në TVSH si të zbritshme, në shumën prej 2.8 milion eurosh, para që ishin në përmbarim ndaj buxhetit të shtetit, por që ishte pezulluar pas kallëzimit penal ndaj të dyshuarve. Ndrojmë tani temë, 10 vjet pas miratimit të ligjit për sigurim shëndetësor,